Çdo ditë në urgjencën e shërbimit spitalor të Korçës kryen deri në 120 vizita nga ankesë kjo e papërballueshme nga mjekët e këtij reparti, që veç fluksit të pacientëve përballen edhe me mungesën e stafit. Vizitat nuk kanë të bëjnë thjesht me viroza, por janë të patologjive të ndryshme. Për shefin e shërbimit të urgjencës Kujtim Shabani, pacientët, por edhe familjarët e tyre, para se të drejtohen urgjencës në spitalin rajonal të Korçës, duhet të respektojnë sistemin e referimit tek mjeku i familjes. Gjithnjë sipas Shabanit, kjo do të sillte menaxhim min më të mirë të vizitave ndaj pacientëve, pasi fluksi në rritje shton edhe riskun e gabimeve. Ka qenë një fluks me patologji nga më të ndryshmet, nuk ka ndonjë specifike për të vënë në dukje që ka predominuar kjo apo jo patologji. Unë përfitoj nga rasti që të bëj një thirrje që të paktën shtetasit që paraqiten në urgjencë të kalojnë nëpërmjet mjekut familjes, sepse në fund fundit të dy mjek janë dhe duke përballuar një fluks që shkon nga 100 deri 120 vizita apo edhe më shumë, kuptohet që rritet risku i gabimit. Nga ana tjetër, gjej rastin që t'i falenderoj edhe për durimin që paraqesin duke pritur në shërbim në urgjencë, sepse çdo vizitë do kohën e saj. Në momentin që artikulojmë termin urgjencë, duke bërë vizita nga rutinë dhe deri në patologji të më kërcënuese për jetën, ne denaturojmë këtë term. Pasi në urgjencë duhet paraqiten vërtet raste që përbëjnë urgjencë. Fluks në rritje gjatë këtyre ditve ka pasur edhe në shërbimin e pediatrisë, ashtu siç ka pasur vizita të shumta edhe në sanatoriumin e Korçës për shkak të uljes së temperaturave në ditët e fundit.